Pejgamberi alayhi salatu vesselam ka qenë hafizi më i mirë, hoxhë më i mirë, me zonin më të bukur. Pejgamber i dërguar i Allahu Gjeleshanu, njeriu më i mirë, i dashur i Allahu Gjeleshanu, e ka dash Zoti atë. Për dhe neve na don inshallah. Pejgamberi alayhi salatu vesselam ka qenë profeti i fundit, dërguar i Allahut i fundit, ka ardhur me shpalljen e Kur'anit. 23 vjetë ka punu, e ka kry mision e vetë, edhe i ka thonë dunja aslam të mirë. E manetin pjalo juve, o, musliman, fjallën teme, fejën teme, shpaljen, Kur'anin, kete kini e manet prej meje, ruajnë i këtë. Një dit prej ditve i dërguar e Allahu Gjeleshanuhu, shkon të Abdullah ibn Mesudi, para me ndo kjo është Abdullah ibn Mesudi. Abdullah ibn Mesudi ka qenë një shok prej shokve i cili ka qenë hafiz. Hafiz e ka dit, e ka memorizu Kur'anin. I ka thonë Abdullah ibn Mesudit, utlu aleje shejën minel Kur'an, lezo dishka një pjesë të Kur'anit. Abdullah ibn Mesudi thot pejgamberit, ja Rasulallah, kejfe ana akra uval Kur'anu jenzilu i lejk. Unë nuk guzoj të lezoj Kur'an për Kur'ani zbritu ti. Ti e din ma mirë Kur'ani se une. Zërën e kje ma të bugur se une. Unë nuk guzoj me lezu para teje. Kam frik. Para me ndohë tash më artë imami qabës. Imami qabës. Ma artë me thonë, opin gjami, lezo pa Kur'an. I thëmë, qulli gung. Pa ti e profi. Më boj gabim. Abdullah ibn Mesudi i thot, ja Rasulullah, nuk guzoj para të lejtë të lezoj Kur'an. Pejgamberi alayhisalatu vesselam thot, lezo, unë kam dëshirë të ndëgjoj për teje. Inni uridu an esma'u min ghajri. Kam dëshirë të lezoj, por kam dëshirë të ndëgjoj për teje. Modestin ka të regu pejgamberi alayhisalam. Pejgamberi ka thonë, lezo. Edhe Abdullah ibn Mesudi filon të lezoj Kur'an tash. Edhe pejgamberi alayhi salatu ve selam dëgjon Kur'an për Abdullah ibn Mesudit. Abdullah ibn Mesudi lexon edhe vjen me një ajet i cili është në surën Nisa. Fa kayfa idha ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika 'ala ha'ula'i shahida. Selam thot, ndalu. Kjo ajet nuk guzon të kaloja, ashtu edhe filon qaje. Pejgamberi selam filon të qaje. Fe kejfe i dhe gji inamin kulli umbetin bishehit. Si du t'jet ajo dit, dit e gjykimit. Në atë ditë Allahu Gjeleshanu para çdo generacion, para çdo popuj, do të nxjerrë një dëshmitar. Edhe ty, o Muhammed, edhe ti do të dalish si dëshmitar para popullit musliman edhe jo musliman. Po edhe ju, musliman, do të jeni dëshmitar për jo muslimant. Si cili prej neve është dëshmitar në ditën e gjykimit? Dëshmitar. Një atë ditë kur çdo sen do të flase. A folki? A fol? Nuk fol. Dunja nuk fol. Në ditën e gjykimit do të fole. Jo me teshhedu alejhim elsinetuhum. Allahu Gjeleshanu thot, gjuha du të flase, wa ejdi, edhe dyrt, wa ergjulehum, edhe kont, gjdo sen du të flase. Pse Allahu Gjeleshanu hosh, a i, i drejti. Allahu nuk don askënd të fusë në gjehnem, papa drejtësi. Një qovë se dikush, e ka fitu gjehnemin, Allahu Gjeleshanu do të dje pse e ka meritu shkojnë gjehnem,
Ose ai cili shkon në xhenet, pse ka meritu shkon në xhenet? Hesapet do t'jen qarta, transparenca e madhe. Prandaj, edhe kjo xhami, kjo objekt, do dale si dëshmitar në ditën e gjykimit, do t'fale objekti. Unë jam dëshmitar që këto muslimanët e kanë ndërtu këtë xhamin, e kanë rrua xhamin, janë falë në këtë xhami, kanë pas dashuri ndër me vete. Xhamia du t'fale. Është një ajet në surën Bekara, është në mesin e surës. Allahu Gjeleshanu thot, wa gjaalnakum ummeten wasata, ju jeni popull mesatar. Dhe me thonë, ne duhet të jemi aktiv në mesin e popullit. Jo të largohemi prej mesës, edhe të jetojmë në geto, ne duhet të jemi në mesin e popullit. Aty ku është populli, ku janë universitetet, ku janë shkollat, ku janë kishat, sinagogët, ku është parlamenti, ku janë mediat, aty duhet të jenë edhe musliman prezentë.